Ishtë Ministri i Mbrojtjes Arbeni Mami është paditur ditur sërish në prokurori me akuzën e korupcionit. Kalzimi penal është bërë publik në faqin e Facebook të deputetit socialista Ulan Balla dhe është firmosur nga drejtuesit aktual të dikasterit mbrojtjes. Këtë radhë pa dje i referojt qitje se njësasie prej 500 ton tritol nga ushtria drejt një kompanije private. Fjale është për një kontrat me suzinës e lëndve plasës e të mjekësit në Elbasan dhe firmës private Baba Siko, dokument që mbandatën 21 maj 2013 duke risjel shkeljet e pretenduar atë i imami, deputeti Balla në nënvizon. Kontrata është lidhur për para se blersi të paise me autorizimin që e lejon të për të bërë transferim dërkom të artë ushtarake. Kontrata gjithashtu është firmosur pa marë miratimin e ministri sëmbrojtjes. Në patis jarohet se uzina mjekësit nuk është e specializuar për të realizuar eksporte, por kjo procedur duhet të kryej nga ndërmarja mejko. Gjithashtu kompesimi me mali një të tyrimin para, rjedhoj e procesit të demontimit, bje në kundërshtim me vendimin e qeverisë të vitit 2006, si dhe utëzimin për katës, si pas të cilit, të ardurat me para duhet kalojnë në budget. Qmimi prej 450 dolar për ton është përcaktuar vetëm bi bazën e kërkesës së blersit, pa bërë testimin e tregut, pa përcaktuar specifikimet teknike dhe pa një vendim për përzgjede e ofertës më të mirë. Qmimi i shqitjes prej 600 dolar i aplikuar nga firma Baba Siko për blersi në Bulgari, pa bërë as një përpunim të mëtej të malit, ka favorizuar blersin, gjëtë të cilën shumë mirë mund të realizon të ndërmarja me iko. Për këto veprime në kundështime ligjin si pas dikasteri të drejtuar nga Mimi Kodheli, mbajnë përgjësi Arbeni Mami, ishë ministri mbrojtjes, dhe Daniel Karanja, ishë drejtori i uzinës mjekësit.